ta bav zoti sharen, tybes dias vet. Hajde tregom çfarë metoda aplikon për me të marr zhumi shpejt, lehtë, mirë me fletë shikojje. Çfarë metoda me të marr zhumi? Po de? Çka bën për me të marr zhumi? Po, metoda më ngër buk para se me flet në zhumi, i pa mas bukës. Po është vërtet kjo, po që i ka një 2-3 behane tani mbrapa vetës. Nuk është që nuk e aplikoj këtë metodë. Do të thonë bëj shpesh. Në pohon ndër tungojt, në gjumë më çuj dërsitën, më ngjat. Më ka ndodh i njerësit unë po, atë ngojt jo. Ai fort. Ai përshëndetje rrugë, faleminderit. E, gjithashtu. Ale, ciao ciao, duk. Një koment tjetër është martesave shargjive, mirë dhënë, mos i beso. Mirë për, unë jam të lypë për me bo gjëmë të rehatë shumë, apo këtën. Nuk është që kom përvoj shumë në këtë aspekt, po për njerëzve të martum që i kom në rejtë në shusnis, nuk është që kanë diku pozitivisht martesa për gjëmë të rehatë shumë. Vashtë dhe me telefonatën, ala jam të fufolja. Ale, përshëndetje. Mishë në oksi dhe papagall. O, mirë se gjeta, qysh me thonë ti, qysh me thonë emrin? Qka do, shef, nuk t'il nuk. Jasë, për ta më puna mu, nuk na dy jem shokë se që 20 vjetë. Ku jeve me donda. Ku jeve shokë jem? Qere me ju. Qysh t'kam? Shto. A i valjoli? Pa, po më ndonë nga pak. E merë një gotuj 200-250 ml. Oke. Okay. Ujtë vakët. Oke. Okay. E qëtë një lukë një artë. E lenë më shrikë. O, kjo ndimon për diska tjetër. Ja, yeah, për gjumë, më përdori, edhe për gjumë. A, edhe për gjumë, po të ndikon, a? Po. Edhe për gjumë. Okej, okay. Për aplikaj zonde. Ukri. Hajde të fajnë dirë shumë, përshëndes. Ciao, ciao, tëngë. Cola, shkrujbe qëto? Një lukë, një atë, një lukë, ashtu, apëtim timon anë men. Edhe i aplikujnë ato. Qëto me hopa e adojnë në diamondit. Alo? Alo? Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje dhe Po keshë se një vënd që ato pak ma herë që ato e po më keshët. Qka thaj? Shumë mirë të regoj, djali. Po, vëllat bash mirë të regoj. Nejse, deshta me thonë në ne me kry punë të mas ditës. A ma të regoj në emri të njerë? Trendelina. Trendelina, hajde Trendelina. Me kry punë të mas ditës edhe me qitë diçka me vlua të edhe me flejtë knaqësh. Me një diçka të vlu mi shpëret. Po, be Trendelina, ti po volë shumë mirë për mas ditë, po ne e kam problemi natën. Jo mas dite. E, natën, ta bov zoti sharen, ty bez di as vetë, së merë gjumi. Këshyri di shka. Qka këshyri, moj? E këshyri djallin, më së pëm konë. E nësë është flejt, djalli? Më nona me flejt, dhe onë në fatë të flejt, haj. Së pëm tjetër zhjidi. Ajde të Rëdelina, ajde përshëndes. Pajmë dirë, qao, qao. Sa mirë me kur da kini fëmi nga da, vëtëm se do të më kujtës tani edhe për të shuhuj. Shh, po valla. Pension djallin. Hej. Alo. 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 Përshëndetje. Përshëndetje. Me kom po flas. Me gazin. Që gazin, po ku jeho gaz djalli? Po du që veç me pun të huja jemi në regull, e stabilizujmë gjumi, no? Pa, tjeder. Okej. Nuk është që se kumë provu, po sështë që kanë diku mirë, të vëne. Qësëse, fajmë dihe shumë. Kalë të dihe duko. Ajde, përshëndes, qao, qao.